Dursi është rikthyer ditët e fundit në qendër të vëmendjes për sa i përket problematikave që vijnë nga aksidentet rrugore, pasi ka ndodhur 3 brenda 24 orëve të fundit. Një aksident i rënd ndodhi mbrëmjen e S-entes në autostradën Tiranë-Durrës, në vendin e quajtur Ura e Dajlanit, ku një automjet u përplas me një pik furnizimi të karburanteve. Për pasojë mbeti i plagosur drejtuesi i mjetit, identifikuar si shtetasi me inicialet MC, 30 vjeç, dhe 3 pasagjerët që ndodheshin në automjetin e tij. Si të shihet edhe nga pamjet që operatori siguroi nga vendi ngjarjes, është dashur më pas ndryrja e zjarfikësve për të nxjerr atë nga automjeti, i cili kishte ngelur i bllokuar. Të plagosurit u dërguan me urgjencë në spitalin e Durrësit, ku kanë marrë ndihmën e nevojshme shëndetësore. Grupi hetimor mbriti në vendin e ngjarjes dhe nisi hetimet për sqarimin e rrethanave të aksidentit, ndërsa raportohet se shkak është bërë shpejtësia e lartë me të cilën po drejtonte mjetin drejtuesi.